ta harroj, i tham Zotit Rama, që mundet të kalosh një sistem zgjedhore të shqiptarë dhe një reformë zgjedhore të mirë fillt të shqiptarë dhe presin shumë, me votat të trafikuar në parlament. Ne nuk tërhiqemi nga kërkesat tona, po shof që është bëj i farë aseti edhe i partive të tjera pjesëmarrëse në këshillin politik që kanë interes të kalojnë këtë paçavure. Pas dakordësisë arritur me Partinë Demokratike dhe LSI-n, kryeministri Edi Rama tha se ai tashmë dhe majoranca gjenden mes dy zjarreve. Ne duam që opozita parlamentare të kuptojë që ne jemi palë në atë marrëveshje, e cila është një marrëveshje që ne nuk jemi këtu për ta vënë në diskutim dhe për ta përmbysur. Jemi këtu për ta kaluar. Nga ana tjetër, kuptohet që ne gjendemi midis dy zjarreve sot që flasim. Sepse nga një anë kemi këtë marrëveshje, nga ana tjetër kemi nevojën e një votimi në parlament që kërkon më shumë se sa numrat që ne disponojmë. Në këtë situatë, Rama ja kaloi topin kundërshtarit të tij politik, Lulzim Bashës. Dhe mbase do të ishte e udhës që edhe Lulzim Basha ta konsideronte që të futej në këtë proces, të bënde një komunikim dhe ai me ata që ai ka sjellë në parlament, se në fund të ditës nuk është as pak si thua mëkat për kundrazi, dhe kështu të bashkojnë forcat për gjetur një rrugë të arsyeshme për t'i dhënë një zgjidhje, një situatë që nuk është absolutisht e lehtë. Deputeti Arudina Ajdari tha në fund të takimit se ajo dhe deputetet e opozitës parlamentare du të vijojnë të kërkojnë ndryshimin e sistemit dhe listat e hapura.